المشكلة الأخبار هذه حتى يعني تجعل الحليم حيران أحيانا، يبدأ يفكر ماذا أصنع، الطعام تشوف الآن السوبر ماركت الأماكن الفارغة من الطعام، يجمع يجمع يجمع، سبحان الله. وهذا في الغالب أكثر هؤلاء هم من يموت ولا يستفيدوا شيء. والله problemi me këtë lojë me fat shumë është që ndonjëherë njerëzit e mençur i hutojnë, shkojnë për tregje, mbushin gjërat, nuk ndoshta nuk përfitojnë asgjë për kësaj çështje, mbase ata janë që vdesin më shumë. La ishkal, të shteli ta'am, la ishkal. Nuk ka problem me vdekje ushtim, nuk po. Lakin al ishkal, kull al ishkal an tadhun an hadha al ta'am huwa alladhi yubqik fi hadhihi al hayat. Problemi nuk është pse blenë ushqim edhe depoziton, po problemi është që nëse mendon ti që ky ushqim të mam gjallë. Rafa al as'ar. Rritja e çmimeve. Al yajri ba'd an nas bi sur'a yuhassil. Ka zell të madh, ka vëllë shumë të madh, vetëm marr gjëra, vetëm marr. Qulna hadhihi al awqat yatabayyan fiha al mu'min. Në kësi raste dalot besimtari, i vërtit. Min al munafiq, nësa afi s-salam. Dalot prej munafikut, Allah në rupit. Lihara, kala ba'dhe l'ulema, rahimuhumullah, na'am. Andaj, për këta asu e disa djetarë kanë thëmë. Idha aratën ta'rif al mu'min. Nëse dëshiran me njohë që kush është besimtari, i vërtit. Andhur i lejnë fi wakt të shidde, fi wakt të dhërra. Shikaja ata gjatë gjendjes të vështërsis. Ta gjithu mutmain. E shaq nëse është i qetë gjatë vështërsisë, ai është besimtar. As sahaba fi waqt al-qital fi waqt al-ma'raka sahab shok të Muhamedit alayhis salam gjatë luftës yatihum an-nu'as. Ju ka ardhur dremitja, kotja. Mutma'inni, kanë qenë të qetë pra. Lakin fi waqt ar-rakha, kur sen të qetësi, kanë sahaba khaf al-wahid minhum an yakuna min al-munafiqin. Kurse gjatë qëtësisë, gjatë mirëqenë, sahabë kanë posë frikë që mësë janë prej munafikëve, prej hipokritëve. Alan të ra nësë, jaani, la jumkin an nësna kama jasna ha ule al kuffar, kullna al kuffar janë dhërëm i lejku, ma dhe të sënë antu fi hadhe lokat? Pra, ne ndoshta shumë gjera që i bëjnë, kanë arritja besimtarë që është të kësaj botën, nuk mund të arritë, mirë po, ata përna shikojnë neve, ne që farim e duke dhe.